Një zjarr i madh ka kërcënuar seriozisht jetën e banorëve të një qyteti Ukrainës. Të mërkurën, autoritetet kanë evakuar të gjitha familjet e zonës për rreth depos armatimeve në Lozovaja. Shkak është bërë një zjarr që përfshiu depon, duke shkaktuar një seri shpërthimër sporadike, por pa pasoja për jetën e njerëzve. Fillimisht zjarri ra në pyllin që ndodhej pranë qytetit, më pas era e fortë favorizoi flakët të përhapeshin me shpejtësi deri në depon e armatimit. Nëse autoritetet nuk do të kishin mbërritur menjëherë në vendngjarje, 64.000 banorë të zonës kërcënoheshin me vdekje për shkak të shpërthimeve nga municionet. Vitet e fundit në Ukrainë ka ndodhur disa shpërthime të tilla. Në maj të vitit të shkuar, dy persona humbën jetën dhe shumë të tjerë u plagosën gjatë një operacioni në një fabrikë armësh për demontimin e municioneve.